Ndrojmë tem të informacioneve, një numër i madh i qytetarëve të Kosovës janë shprehur të pakënaqur me idetë e presidentit Thaçi për korrigjim të kufive. Kështu së paku ka rezultuar sondazhi i shtatë i opinionit publik lidhur me procesin e dialogut Kosovë-Serbi i paraqitur sot nga Instituti Demokratik i Kosovës. Jeta Krasniqi nga ky institut tha se ka sondazhi organizuar, 75% të qytetarve janë shprehur të pakënaqur me kajën që presidenti Thaçi është duke i thënë dialogut Kosovë-Serbi. Pashtu, si pasaj, 77.6% janë kundër shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. 75% qytetarve janë shprehur të pakënaqur me kajën që presidenti Kosovës Hashim Thaçi është duke i dhënë procesi dialogut Kosovë-Serbi. Në anën tjetër, 77.6% qytetarve janë kundër shkëmbimit territorit mes Kosovës e Serbisë. 11.3% janë shprehur që janë pro dhe 11% janë shprehur se nuk e din, kanë thënë drejtues të KDI-së. Krasniqi theksoi se, po ashtu se përket ideve për shkëmbim të territorëve, më shumë se 50% e qytetarëve janë shprehur se do të protestonin kundër një marrëveshje të tillë. 51.5% e qytetarëve do të protestonin kundër arritjes së një marrëveshje për shkëmbim të territorëve, ndërsa 20.4% do të kërkonin e referendum. Se përket roli që partitë opozitare janë duke luajtur në kuadër dialogut Kosovë-Serbi në sondazhin e KDI-së, 65% e të anketuarve janë shprehur të pakënaqur. Krasniqi prezantoi edhe rezultatet e sondazhit në lidhje me Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Sipas saj, 82.9% e të anketuarve nuk kanë pranuar si alternativë për arritjen e një marrëveshje finale mes Kosovës e Serbisë as Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe me kompetenca ekzekutive dhe as ndryshimin e kufive të Kosovës.